7 marsi, dita e mësuesit, është një datë e cila kujton sakrificat dhe përkushtimin e mësuesve në kultivimin e dijes. Por ka mësues të cilët shkojnë për te i profesionit, duke shëndruar atë në një mision të shenjtë. E tillë është dhe mësuesja Liliana Luani, e cila për më shumë se një dekadë jep mësim aty ku liria është e mohuar. Ajo përveç se mësuese në shkollën Pashkovasa, jep mësim vullnetar në familjet të cilët vuajnë fenomenin e gjakmarjes. Ajo tregon momentin kur është betuar në heshtje se do i ndihmoj derisa të ketë fuqi këto fëmijë fatkeq. Tek poltonim familje për të bërë identifikimin e këtij kontingjenti fëmijësh. Aty kam has një fëmijë që po luante me një karrocë të vogël, unë këtë kam thënë shumë shpesh, me një karrocë të vogël në oborr. Duhet ishte pa tjetër kontingenti shkollës time, sepse ishte në juridikcionin e shkollës tonë, dhe e pyta, ula dhe e pyta, i po luante në oborr dhe nuk e kishte fare vëmendjen se kush po hynë shpiti. Unë e pyta, pse nuk vjen në shkollë. Ngriti kokën lartë dhe më tha jam në gjakë. Nuk mund ta imagjinoni se ç'a ndjeva në atë moment. Ai fëmijë i vogël, ai lot, te ai sy, kreti pa fajshë, me ato faqe që ishin kret me pluhen, dhe i la një si viz loti kur aty, dhe ka që vogël më duk vetja para ti lot të ati fmi, dhe kret e vogël më duk edhe tonë shoqënia shqiptare. Para ti lot dhe thash me vete, sa nevoj ka ky fmi për përkraje, dhe vërtet aty janë hapat e parë. Tu i ja përgdhel kokën, jam betu në heshtje që do të animoj atë fmi edhe fmi tjerë. Teksa ajo ka dhënë gjithçka nga vetja në arsimimin e këtyre fëmijëve, ka patur dhe ngjarje të dhimbshme, siç është vrasja e nxënësve të saj, si pasojë e zinxhirit të hakmarrjes. Dhimbjen për Marien, për Edin, nuk di ta përshkruaj, absolutisht jo. Dhe për momentin më zhdukur se kam dështuar. Ajo ishte një erëzuar, po pastaj me forca përsëri do të ngrihesh, do të ecësh përpara, do të luftosh në mend aty në fëmijëve që fatkeqësisht nuk mund ta them dot se çfarë, por në mend aty në fëmijëve dhe të fëmijëve të tjerë, edhe të familjarëve tyne, në mend të lotit aty në nanave që nuk pushojnë të qa, unë vazhdoj e punoj. Liliana Luani ka bërë çështë e mundur dhe për integrimin e nënave të familjeve në gjakmarje, si hall kryesore në luftimin e këtij fenomeni. Po mos doshme që këto nana të dalin nga shtëpia, jo se gratë ngujohen, por për mendimin tim ishte domosdoshme që këto gratë integrohen, punësohen e të integrohen, se për mua nënat janë faktor kyç, që ndikojnë ose në edukimin e fëmijëve me njënjën e tolerancës, e të faljes, e të besimit në shtetin ligjor, ose në të kundërt të nxisin gjakmarrjen dhe kjo riciklohet. Ndërsa tashmë është e impenjuar në një studim i cili jep një database të situatës reale të gjakmarrjes në vendin tonë, ku deri më tani ka mundur të mbyll evidentimin e rasteve në 4 qarqe.